Me ligjin e amnistisë fiskale, kryeministri në ikje po e thellon kursin e tij të përplasjes me partnerët strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian dhe po godet interesat e shumicës dërmuese të shqiptarëve për llogaritë krimit të organizuar dhe pushtetit të tij personal. Projekti i kryeministrit në ikje për amnistinë fiskale e kthen vendin në parajsën e krimit financiar ndërkombëtar dhe madje në vend strehim për persona që financojnë aktivitete terroriste. Në ligjin që kryeministri në ikje duhet ta tërheqë menjëherë çdo i huaj që ka një biznes në Shqipëri mund të deklaroj dhe ligjëroj paratë e tij pa pyetur për burimin e tyre. Projekti i kryeministrit Nike u siguron paprekshmëri dhe legalizim të pasurisë të gjithë anëtarëve të organizatave kriminale brenda dhe jashtë vendit. Ata fshihen pas pretendimit se po ndihmohen gjoja e migrantët, por në fakt do të pastrohen paratë përmes aktiviteteve kriminale të kësaj qeverie në ikje. Emigrantët shqiptarë që jetojnë me sakrifica dhe me punë të ndershme nuk përfitojnë nga ky ligj, sepse ai nuk po bëhet për emigrantët, por për trafikantët ndërkombëtar të drogës. Projekti Edi Ramës për amnistinë fiskale favorizon politikanët dhe një numër të lartë zyrtarësh, sepse mjafton që një afër me një politikani të mos jetë në certifikatën e tij familjare dhe për pasurinë e tij eventualisht të paligjshme bëhet ligji mburoj fiskale. Pikërisht bëhet kryeministri në ikje, mburoj. Qeveria nuk duhet luaj me zjarin dhe ta shndroj vendin në një lavatriçe të parave të krimit të organizuar dhe të terrorizmit. Kjo amnisti është një shuplak për shumicën e shqiptarve që jetojnë e punojnë në mënyrë të ndershme. Përfituesit e amnistisë fiskale paguajnë si taks vetëm 5 deri në 10% për vlerën e deklaruar, ndërkohë që një qytetar ka paguar në 7 vite taksa nga 15% deri në 23%. Së dyti, projekti i kryeministrit në ikje ofron mbrojtje penale krimit të organizuar, që do të deklarojë paratë e paligjshme. Përfituesit nga amnistia nuk do të hetohen për mënyrën se si apo kur e kanë vendosur pasurinë pa deklaruar. Atyre ruhet fshehtësia e identitetit dhe deklarimit, duke mbrojtur kështu shkelësit e ligjit përpara atyre që e zbatojnë atë. Partia Demokratike e konsideron projektin e Edi Ramës për amnistinë fiskale të papranueshëm. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar deklarojnë sot përpara shqiptarëve, përpara partnerëve tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, dhe para subjekteve potenciale të këtij ligji, se në qoftë se kryeministri në ikje nuk tërhiqet nga ky akt korruptiv dhe nga ky ligj korruptiv, ne do ta zhbëjmë këtë ligj me efekte prapavepruese dhe çdo dispozit të atyre që përfitojnë nga ky ligj. Faleminderit.